Amberin, Rozanën, Valbonën dhe Laertin të vendoseshin përpara video wallit, sepse është momenti që të mbyll zyrtarisht televotimin. Në secilin rast do të duhet të them që sot Big Brother VIP 4 humbet një nga personazhet më të forta, kushdo qoftë ai që do të largohet ose ata në rastin se do të jetë Laerti dhe Valbona. Personazhe që na kanë dhënë shumë gjatë gjithë këtyre javëve, shumë emocione, momente të cilat na kanë apasionuar pas ekranit për të katërtin vit radhazi. Nëse zarfi është gati, e presim në studio. Faleminderit Afjo. Hajde tani mbaroj filmi, do bëjmë shoh. Publiku ka vendosur që duhet të lërë shtëpinë sonte, duke humbur kështu mundësinë për të fituar çmimin e madh. Mes Rozanës, Amber dhe Valbonës dhe Laertit. Eliminohet sonte Amber të presë në studio. Urime Rozana, Laert, Valbona. Jo, qapi për buzë në qaj, jo. A vjen shumë të vishtë. Do të presë. Qapi. Vjen keq Amber. Në zarf të zi, e ndjeve konkurencën. Po, vjen keq po loja kështu është. Dhe loja me listë fortëve kështu është. S'ke ç'bën. Ajtë se ju pres jashtë. Zemra, hajtë. Që patë një pa djesh ka bënë bashkë. Hajtë qërë. Danushe. Hajtë ju pres jashtë. Hajde, Amber! Gigi, hajde, ciao! Amber vjen në studio. Me sa duket qëndrimi i të rikthyer fillimisht me Gjibanin, i cili u desh të linte shtëpinë për shkak të shëndetit të Atit, dhe tani Amber pasi televotimit të fortë lë shtëpinë përballë Laertit dhe Valbonës dhe Rozanës. Gerta, më dëgjon? Po? Si e komenton daljen e Amberit? Unë Ledion? Po, ti se ishte një vendimi yti. E dinte që do dilte Amber, kështu që... Ledion, loja kjo është, do të duhemi që të përballemi në situatat të tilla të forta, kështu që
Nuk di që them më tepër. Dua të pyes edhe për faktin, me qënë se e morët vesh pikërisht nga ky televotim, që Laerti dhe Valbona janë një konkurenti vetëm. Mendon se Laerti ka ndihmuar Valbonën apo Valbona Laertin? Laerti Valbonën. Nëse Valbona do ishte vetëm pa Laertin, mendon se do kishte dalë ajo apo Amberi? Patjetër që ajo do dilte Valbona, jo Amberi. Normalisht dihet përgjigja e Oltës, Gertës, në falë, se kam në mendje Oltën. Jo, Oltën mbaj mendu nga Big Brotheri, se ti për mua nuk ekziston fare këtu. Megjithatë, Gerta pak po e sigurt kam sjellur në këtë lojë doja shumë ta kisha të nominim, të isha pjesë e atij nominimit për treguar ty Gerta se kush do qëndronte në shtëpi. Po ti do dilje për halin Ti do dalësh më, pse ja bën vetës me shiko? Shumë më kishe vënë në atë pozicion, Gerta të merrje përgjigje. Shiko, nuk jeni pa qëllim një konkurenti vetëm. Do kisha dashur shumë, sepse juve po luani me këtë gjë, unë nuk po luaj fare. Unë nuk po luaj fare, sepse të kam dalë ballë ty dhe shumë situatave në këtë shtëpi. Nuk po luaj fare, historia sërish, dhe mua mos më kundërvi më, nëse filloj pastaj sërish të flas historinë tënde me Laertin në shtëpi. Ti di llogaritë mia, po i di shumë mirë llogaritë mia dhe prandaj arritet në shpife për mua, sepse nuk të vinin mirë llogaritë mia. Unë jam kjo lojtarja që ke ti përballë këtu. Po, lojtarja e shtëpisë së Big Brotherit. Që ke dalë me zarf të zi, dhe të kemi sjellë në shtëpi dhe kam thënë dua me gjithë zemrën në të shtëpi, sepse ti je Ti ke qenë e para që the, më iku gjysma një krah kur doli ti nga shtëpia. Ku vajte pastaj? Po, shumë ke thënë. O shpifse, kam thënë që ti meriton të jesh në këtë shtëpi. Ti ishe afër me dhe thoje që kjo është vajza më me dignitet në këtë shtëpi. Dhe ku vajte pastaj? Ti je një lojtare që s'ke një qëndrim. Ti nuk ke qëndrim tëndi në këtë shtëpi. Ti shkon nga ndrinera. Dhe kur e gjenë vetën keq, i ngjitesh Laertit. Po ju lë të debatoni me njëra tjetrën, ju lutem më mbyllni lidhjen me shtëpinë, ndërkohë e mirëpresim për të dytën herë në studio zonja dhe zotrinj Amber. I përket studios tashmë, dhe mua më kishte marrë malli për ty në studio, e di që do kesh shumë për të folur në fan club nesër, me qënë se intervistën bashkë e kryem një herë, edhe thonë që më mirë një herë se dy herë nuk i dihet jetës.